Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Jam shumë e lumtur që këtë të hënë do të nisim emisionin me një artist. Në fakt unë e njoh prej vitesh, e në fakt para se të hynim në intervistë kemi kujtuar ato kohë të vjetra. Ai është Shpat Kasapi dhe nesër do ta shihni edhe tek spektakli Këngëmoj. Shpat, mirë se erdhe përsëri. Mirëmbrëma Evi, se gjithmonë e buzëqeshur. Faleminderit shumë. Mikpritse. Faleminderit. Si je? Mirë, se mirë. Kemi folur ne në karantinët, kemi gjetur edhe në shtëpinë tënde që ishe izoluar, ishe mërzitur. Si çdo kush. Nuk do ta kisha quajtur mërzi, sa më se sa relax. Relax, a? Po, sepse edhe këngëtarit që ka një aktivitet të ngjeshur, një agent, i duhet një relax. I tillë dhe karantina ishte duhura për mua. E shfrytëzove maksimalisht? Për mua personalisht e shfrytëzove. Super. Po kush të lë të marrësh frymë se nesër do të jesh të Këngëmoj? Po tani aktivitetet nuk mungojnë, shqyrë që janë. Shqyrë njerë që është një spektakl si Këngëmoj, apo si do të quaj ja, po. Me një orkestër të përkryer, që s'kisha parë ashtë orkestër, them të drejtë. Është shumë e mirë, po. Këngëmoj është e përshtatshme për këngëtarët, sidomos që këndojnë live, që tregojnë kualitetet e tyre, të tregojnë nivelin e tyre artistik. Po. Dhe është i duhuri për mua. Për çfarë ka ardhur Shpati të Këngëmoj? Cila është tema? Ne dim që nesër është nata e valleve. Po. Po valle, ne valle kosovare dim që e ke. A do këndohet. E do këndohet, po vetëm një? Do këndohet edhe valle e Rugovës. Valle e Rugovës. Meqense mua më cilësojnë si këngëtar veriu, që kam babaj nga Dibra, e madhe. Edhe të dalë të pyetja, prandaj edhe thash fillim e zgjolla sepse mendoj që jam i duhur për atë emision, sepse unë jam këngëtar live-i dhe atë yeah, e din gjithë. Dhe më vjen mirë që orkestra shumë e mirë, na jepen shprehje kualitetet tona dhe njerëzit ta presin ashtu siç duhet. Shiko, një ftesë e tillë është patjetër të vlerësohen si artist, plus që grupi promotor Vlezit Laço, Adi Hila po, të cilë kanë treguar shumë sepse kanë treguar për zotrin Bledar Laçon pashë edhe për Pamit. Bledi ta ka bërë ftesën? Po, Bledi më ka bërë. Si e pritë? Ne kemi miqësi të vjetër, shumë mirë, pozitive sepse kishte kohë që e ndjekun. E ke parë? Selvijën, shoqin time. Cilën e përshëndes dhe du shumë. Mos e përshëndes sepse Selvia është në prapaskenë, është këtu me ne, por që është paketurshme. Selvia, faleminderit që e ke shoqëruar Shpatin sot, mbas të jep edhe knesi, po do vim edhe tek ty. Edhe Selvia Miles më thoshte, do marrësh pjesë ti te ky emision? Po thoja po, po ndoshta nga që është pandemia, po ndoshta i duket trënd të bëj ftesën, sepse këto shtetet si kanë këto çështë kufiri, Covidi. Ja ku erdhi momenti. Tani provat kanë filluar, besoj jeni ndjerë mirë, kolegët i ka marrë malli për njëri tjetrin. Ty sa të ka marrë malli për një live, Shpat? Se ti the relaxin e kalove. Por unë duhet... lëre që më ka marrë malli për live, po për udhëtimin sa më ka marrë. Para të frishove në aeroport. Për shumë gjëra më ka marrë malli, në fakt. Po live unë në fakt kisha ca mbrëmje në Prishtinë, ku më pritën shumë mirë, edhe me kundër këtyre kushteve që i kemi, prapë e shtim pak disi, deri në ora 10 kemi kënduar, po i pash aty që ishin çmallë edhe fansat edhe unë personalisht. Të ka marrë malli për publikun. Shiko, të Këngëmoj nuk ka publik. E di. Ti e din, si mendon do jetë performanca, sa ndryshon performanca me apo pa publik? Ndryshon kogja, sepse publiku të jepa të ngrotësin, të jepa të emocionin, që duhet ta ketë një këngëtar, po një kësisht edhe dorë trokiqet e bënd vetën. Po, ne, unë si ftyrë edhe televizive që jam mësuar edhe në kamera, nuk e kam problem disi. Normale, pa, normale. Sepse është edhe televizive, më shumë. Duke si kur gjiron një klip. E fix. Ti është ke stafin të produksionit atë vërdal. Tu si është një stafi për kryer, të kuptohemi. Shpati ti në karantinë sfurzove për të kryuar diçka, unë e di që ke një këngë të re. Vetëm atë, po. Vetëm një këngë. Shumë kam pas paragjykime, gjykime në këtë nga nëna, nga shokët. Pse s'ke bërë shpat? Pse s'ke shfrytzuar më shumë? Sa ke qenë në shtëpi? Po thoja, desha të relaksoj, valla, bën pushoj pak nga mbrëmjet, nga. Nuk dua më të këndoj. Po mirë, ato s'ka gjë, bëje diçka në piano, smundja thoja, unë desha të qetësohen. S'më vjen. S'më vjen. Edhe po arrita të krijosh një gjë, që është një këngë. Po, normalisht një po se ishim dhe në Vlorë, ishim bashkë me Selvien, në pushim dhe thash dhe shfrytëzoj dhe bëj klipin këtu. Këngën ma bëri Naldi dhe klipi doli shumë interesante, diçka verore, interesante.
Po ja që njerëzit më shumë ishin fokusuar me pandeminë, me atë, besoj që nuk sikur ishte koha e dur për të nxjerrë një klip si e pe. Unë e bëra, ndava mendje. Tani nuk do bësh më për çako, se e ke vendosur. Është tani do bëj një balad që është gati dhe po bëjmë planin e videoklipit. Ok. Ndërko karantina në basë nuk të ka dhonë shumë frumzim, po ama të fejoj. Të fejoj me Selvien që e kemi përmend tre herë. Ka me Selvien, simptomi i pari virusit qenë ka martesë. Eshe, edhe lindjet, ka qenë dhe lindjet. Unë shtuan lindjet. Ti u fejove në karantin, pak të ne kalove pak më leqëm këtë periud. Si ka qenë, me Selvien e ke kaluar dhe besoj që kemi kaluar? Fëndim, po, gjysën e karantinës e kemi kaluar bashkë. Ka qenë edhe një mundësi e mirë njohjeje, një mundësi e mirë njohim familje dhe njëri tjetëri. Unë edhe ashtu jam tip shumë aktiv, nuk përtoj të bëj qëkoj të thoj, sepse familja Selvijës jetoj nuk është i varë, nuk përtoj, kur doherë që ajo ka dëshirë, unë jam ati pronto, gati, shkojmë sepse edhe vetë i respektoj, i shof një mas pari si shok, si shoqëri, pastaj si miqësi e tjere tjere, sepse janë njerëzit e tilë. Të mirë pritën me një herë shpati? Pa tjetër që po, shumë kënaqësi është. Edhe është një gjenje veçantë kur kryon miqësitë atyllë. Unë të shoh shumë të lumtur shpati, unë të njoh prej vitesh. Në fakt, sa herë jemi takuar dhe në për koncerte dhe në për intervista, ke qenë gjithmonë i buzëqeshur, por tani ke një dritë. Kam një dritë. Ke një dritë. Mësia më. Ke një dritë në sy dhe besojsh për shkak të Selvijës. Është njeriu. E rëndësishme është gjeja të rahatinë e shpirtit, gjej shpirtin minjak dhe të kaloj mirë, të ketë një shoqëri të mirë mbrenda të shiftit, të ketë mirë kuptim. E shumë e bukur kjo që të ka ndodhur. Po, to janë elemente që duhet t'i ketë një shift për shtatë të kaq. Shumë bukur. Të ardhmen e mendoni në Shkup me Selvien? Jemi në plan e sipër. Jeni në plan e sipër, nuk doni akoma të... Sikur na është zbe pa kjo ardhmja, përgjësi është edhe balkanikës. Do shihni. Politika nuk funksionuje ashtu si që pritëm, po... Shpati, unë duat të të pës pak... Duat të theme dhe një histori shumë të bukur me mami në Shpati. Shpesherë thoshe Shpati, mami im është një grua shumë e angazhuar me politikën, është aktiviste, ka bërë doktoratura, qa s'ka bërë... Kryetare klubit grave, më parlament... Gjitha këto i gjëra, dhe në fund të ditës është thjesht mami e Shpatit kur e takojnë në rrugë. Dhe thotë, po unë, qa s'kam bërë prapë mami e Shpatit, ja. Më ka ndodhë edhe mua kjo gjë, kështu që të kuptoj. Mami jot është një shëmbull në Shkup, në fakt për të thënë të drejtën, edhe Selvia ka folë shumë herë për mamin tëndë, është heroin, është një vjerë shumë mirë. Tani, mami, si e ka pritur gjithë të risin në jetën e djalit? Mami e ka pritur shumë mirë, si një grua emancipuar që është, dhe me shumë potencial. Shumë. E ka pritur Selvien si një fëmine vetë. Ashtu edhe ashtu e respekton edhe e donë. Shkojnë shumë mirë bashkë, janë bërë si shoqe, si të themë. Sa punë ke ti në këtë marrëdhënie? Shumë pak. Shumë pak? Po, sepse për njerëzit e mirë, dhe të mirë kuptushëm, zdo të kesh shumë punë që ti... Nuk e vërshirësuar, ne? Ku bëjnë gabime, po. Por që? Mendojnë që kanë arritur atë misin që duhet këtë nuse me vjerë? Po. Je shumë i lumë të Shpat, nuk di nga... Ke kuptu vetë. Nuk e ditë, më thënë, sinqerisht ke një energji shumë të mirë. Shpati, më trego pak, qëfar mendojnë që kanë ndryshuar tani jetën tënde, jo vetëm nga nga personale, po nga nga artistike? Prodhon më shumë, prodhon më pak. Prodhon më pak. Ku shkon ti, në cilin zhanër? Atë këtësisht, unë zhanërin në mbajtimin atë që kam. Po. Tek balada e re do vëresh që kam dhënë në shprejë pak kualitetet më të mira, sepse zëri me kalimin e kohës edhe si kur... Ndryshon pak. Ndryshon, trashet pak edhe do e vëresh edhe vetë. Mendoj ta mbaj pak një stil pak më ndryshe, pak më të pjekur, si Shpati më i pjekur. Në që kuptim, do bësh më shumë balada? Po, balada. Balada gjithmonë të regojnë më të pjekur nëse diti këndosh ashtu si që duhet, sepse ritmet më janë si kur... Një avë dalin nga 10 këngë të reja ritmike si cilën të gjosh më të pari dhe të gjitha shumën pasaj. Nësa balada e mirë ngellet. Si të duket prurit e reja? Se ka disa njërës për shumën që ato që i ke bërti dikur, i bëjnë sot në variant tjetër, ke qenë dhe frumëzim për shumë të rinë. Atë pëlqenë që farë ndodhë në tregun shqiptar? Super prodhim? Fatkecisht jo, dhe pse ka këngë të bukra, mos të nemi, por këngët e bukra nuk vinë shpreje. Sepse
tani nuk bëhet kompromis me rinin. Si kur ka ndruar gjeneratat, ka ndruar edhe muzika me kohën. Pa. Ajo shumë e vërtet. Diskutoj me gjithë kompozitorët edhe e thonë të njëjtën gjë. Ka ndruar muzika tepër dhe fatkeqësisht që është më e keqja është që ndikohen nga Instagrami shumë dhe japin sforcim një këngë që ajo të bëhet hit nëpërmjet Instagramit. Do të thonë janë shumë të ndikuar. Dhe çfarë ndodh? Pa ajo kënga shuhet pas dy javëve, në edhe kaq. Po çfarë ka pas shpati atëre si çel suksesi që ende sot dëgjojnë? Atëre mira ishte që të më thonë top listat ishin e mira, që njerëzit telefononin live, ishte e mira që këngëtari ishte më i paprekur. Nuk dilte, nuk ekspozoheshte çdo ditë siç dalin sot në Instagram. Çdo ditë edhe ti më nuk je interesant. Si të dalish çdo ditë edhe në televizion, zot. Unë mendoj mendimi im. Po. E mira ishin koncertet, sallat, shikimi me fansat, emocioni. Mi, koncertet janë dhe sot, ëh? Po nuk janë si janë bën salla, ne kemi bërë salla, unë Ermali Tuna atëherë në atë kohë. Bëshim salla nga 3000 veta. Jo klube, domethënë jo diskoteka, jo, këtu duhet. Salla të mëdha, ja. Ajo ishte kënaqësia e madhe, festivalet. Festivalet, çdo kush e ka Instagramin, festival nuk ke as nuk vlerësohet as, çdo kush e lavdron këngën e vet. Të ka prishur si punë gjë të? Jo, jo. Sepse un jam kam fansat e mi. Kam brëmjet e mia, kam tregun tim. Nuk të ka ndërhyr në këtë. Më qenë se përmendë pak festivalet. Mu më kujtohet para disa vitesh, nuk e kujtoj eksaktësisht vitin, ti ke konkuruar për Maqedoninë e Veriut për të qenë në Eurovision. Dole në vendin e dytë. Por pastaj pse nuk provoj përsëri shpati, sepse kishe gjasa shumë për të fituar. Më humbi motivi, sepse ishte një këngë goxha e realizuar mirë. Krahasim atë që fitoi vendin e parë. Do ta them kështu realisht. Nuk kujtoj si shkoi ajo këngë atëre. Ajo shkoi katastrofë. Jo dhe them kështu me plot kuptimin e fjalës, ishte një grup IQ që bëri 26 distonime, që unë i numrova kështu gjatë live-it. I numrova gjithë, e kompozitori tha si ka mundësi ti di e kaq. Kur e tha pastaj gazetari, po thashum këtë punë kam sepse jam kam studiuar shkollë muzike dhe kam studiuar çfarë është intonimi edhe çfarë është harmonia etj etj. Edhe kështu që ja bën vetes ato. Unë pastaj nuk mora pjesë më sepse një këngë se ajo nuk vjen më, edhe pse nuk është faq. Po, unë besoj që ti duhet ta provosh edhe një herë, pavarësisht motivimit apo jo, sepse nëse ke arritur në vendin e dytë, do të thotë që mund të shkosh edhe në vendin e parë me një këngë. Ajo ka, edhe ajo ka vendin e vet, po qofim, tërse nuk jam. Po pse s'provon për të shkuar në festivalin e fund vitit duke përfaqësuar Shqipërinë? Edhe ajo nuk më ka shkuar mend, shkova një herë, edhe unë jam tipi i tillë që, domethënë, që nuk më vlerësohet ajo që është e imja, që duhet vlerësohet, paktën nuk e lypi vendin e parë, po të jetë më afër se ç'duhet. Bani çik inati më duket, ëh? Po, është për të mbajtur inat. Më ke ikë inatin. Me një festivalin e madh, po, po e kam, po. Pse nuk kanë vlerësuar? Nuk më kam vlerësuar siç duhet, po. Ndërsa kënga u bë hit, po e rëndësishme është që kënga u bë hit atëherë në atë kohë. Dhe fansat e donin, ku ka më kënaqësi? Nuk ka. Mbrëmjet. Me gjatë unë jam me mendimin që ti duhet provosh përsëri. Qoftë në Maqedoni, qoftë këtu, mos e lë pa provuar. Do shohim. Çfarë ndodhi me faqet e tua? Facebooku, Instagrami që u vodhen atëherë, çfarë sket thonë atë? Facebooku vjen 5-6 herë. Instagrami është thënë 2-3 herë. Mbajmë ndër. Instagrami është që kur thehet nuk mund të futet në material sepse kur je identifikuar, verifikuar. Vet Instagrami nuk lejon, vetëm mund të thehet, bllokohet, domethënë prap futesh. Ti the madje turp t'ju vi, ju që keni bërë këtë gjë, dole dhe çfarë the atë. Si përfundim si shkoi kjo histori? Po e kthim prap Facebookun. Unë kam fakt edhe një menaxhere që mban Facebookun për shkak të bookingeve që mban. Adelina quhet. Edhe kishin bërë ndonjë ndërhyrje këta që kishin hakeruar Instagramin tënd? Po çfarë ndërhyrje mund bëjnë? Për shembull, kishin kthyer mesazhet që ke folur ti ose jo, s'kishin bërë diçka. As Facebooku? Po zakonisht në mesazhet që flasim në Facebook, i kemi njerëz që i njohim. Po. Që po në Instagram? Jo, në Instagram nuk hyn. Nuk hyn dot. Nuk ke akses. Sa kohë ndejte pa akses? U bën gati shumë u bë. Rënë para fundit u bë 2-3 muaj gati pa Instagramin. Ndërsa edhe një herë tjetër që më bllokuan u bër 4 ditë 5.
Ah, mirë, pak, pas këndetur. Veproj shpejt një akë, bërgjë shpupi që i kemi, veproj shpejt edhe në nxori. Bërë me dikë, të ndimoj dikushit të meri aksesin. Po. Rëndësika që s'ka prishur punë në vijgjë. Jo, jo, jo. Shpati tani, çfarë të reja është kemi? Tani, nuk duhet të ndalësh tek ca lajme portale shqiptare ca kohë, unë e di që e ke zgjidhur dhe anën e policisë, e ligjit e këtyre gjërave. Si është qasja jote kur del diçka e tillë për ty? Si vepron ti zakonisht? Se jo, nuk dalin gjërat e tilla për ty. Po, ka qenë një montazh politik më shumë, nga se ne ishim, domethënë, të kyçur politik. Edhe kjo ishte gjithë çështja, nuk ka çka diskutohet më shumë. Unë ke vepruar me... Unë dola këtu në Tiranë. Po. Postova bilis në Instagram, kjo ishte e tëra. Ke vepruar me gjyqë të... Jo, jo, as pak asgjë. Thjesht montazh ka qenë. Po. Po dikush nëse flet keq për ty, duhet edhe ta paguaj këtë gjë nëse s'është vërtet. Tene nuk funksionon, domethënë, gjyqi deri në atë shkallë, sepse është një procedurë e rëndë që futesh atyre gjërave. Edhe prandaj nuk kemi marrë. Nga që je personazh publik, beson që sulmohesh më shumë shpati? Po, po, gjithsesi. Sidomos shtetet e mëdhaja, ato që janë të forta. Cili ka qenë sulmi? Gjëne vogël e zmadhin shumë. Cili ka qenë sulmi më i madh? Nuk jam. Ky i fundit apo ka pas të tjera? Ka pas shumë sulme, disa herë më kam në aksidentu. Po. Disa herë sigur i kam rënë me makinë dikujt, shumë herë. Ndërkohë që shpati është një djalë i qetë. Çështje politike nuk e vras mendje shumë. Po shpatën me ty se kuptojmë, se ti edhe i qetë nga kjo anë. Ta të bashkë. Tani më trego pak si është përditshmëria jote në Shkupë me Selvien, tashmë që ti nuk je më një djalë beqar. Përditshmëria ime është si një çift shumë të lumtur që jemi. Shkojmë fitness bashk. Gjitha bashk? Shëtisim, pa. I ndajmë punët, kush të selves, kush të mijat. Selvia është një vajzë që e do shoqërinë time, njerëzit e mirë, ma do familjen, shkojmë mirë edhe me motrën edhe me vllahun. Sa të mbaroi pandemia, besoj kemi dasëm. Be kemi në plan të bëjmë një party, po të shofim. A party? Shpati që ka mbartu gjithë botën, do të bëj party për vete? Në të ashtu, të shofim. E do të diçka të vogël? Pandemia në ka, pa. Kalu kjo pandemia, pas taj do bëjmë plan njerëz. Mund kujtohet që fejesën e keni shpalur shumë, disa ditë më vonë, si kur pritet të konsolidojt diçka, nuk e di, a kishtë të frikë syrin e kesh? Jo, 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 deshim të bënë një qajnë, i thomi, kurëzim fetar që quhet një qa. Jeni fejuar në xhami? Jo, në shpi me hoqë. E pritëm atë moment, prandaj e bëm atë madhe atë ditë. Kjo ishte. Si unë djeve shpati, kur kuptove që tash me u fejove? A ndryshon diçka në konceptin e jetës? Ndryshon, kryon një njeri, të e ke hafe një njeri cili të respekton e don, të beson, të don si shok të mirë, plotëson në shumë gjëra. Si është familia ideale për ty? Familia ideale është të kuptohesh, të kalosh mirë, normal, të kryosh një familje të shëndosh, të rritesh një frymë me edukat. Njife? Urna? Njifmi? Jo, nuk ka shni të kesh familje. Familje? Unë deri 2, të them, 3, Selvia 1, 2 e ka me zorë. E ka deri 2, e? Deri 2. Deri 2, okej. Pra, përsisht jemi një mendimit. Si tjenë... Nuk është se do bëjmë ekip futboli, jo. Varë, prandaj po të pësi e ke konceptin në figurën, atë ikonën ideale të familjes. Deri në 2 fëmijë, po. Deri në 2 fëmijë. Mami, qëfar thotë, sa do, mami? Mami, me për pyta, jo, s'ka problem, thotë, sa t'japi zoti. Shpati, më thuaj pak, sa e vështirë ka qenë t'i shpegosh jetën tënde Selvie, se një jetë artisti me orare, pa orare, në koncerte, me publik? Selvia vetëm e dinte këtë gjë. Si e kuptonë? E dinte, sepse e kuptonë si funksionon një njëri i famshëm. Edhe më kuptoj botën me njëherë, duke më parë se qëfar personaliteti jam, qëfar karakteri kam, si jam si njëri. Kush është më gjelos në ju dy? Me rast... S'kemi në gjelozi, kështë të temi... Rasti ytë për shumë? Impulsive, jo. Jo. Asun si jam impulsiv, jo. Me fansa Selvia si menagjon? Shumë mirë, biles nga bënë fotot bashkë, më dimon, nuk e ka atë problem, sepse është puna ime që...
Besoj që ndjetë dhe krenare. Ndjetë dhe krenare kur të vinë afër. Pra ne dhe kemi tatë amicin ton, sinqert, nuk kemi. Sepse një lidhje e tillë me shumë xhelozi nuk do kishte funksionuar me një njeri të famshëm. Patjetër ti e ke zgjedhur sepse të mirë kupton dhe punën mbi të gjitha. Ti sa e mirë kupton punën e saj? Si jemi vitin 2021, edhe unë e kuptoj shumë mirë. Ajo është ka mbaruar arkitektur, por merret edhe me grimin. Grimere është profesionale, fakt edhe pret të hapi diçka të veten tash, sepse ka qenë dhe pandemia dhe nuk kemi pasur planin e. Në Shkup? Në Qofi. Ta shofim. Ndërkohë, si e ke menaxhuar famën tënde nga ana të tjerëve? Pra, fejuara e shpatit, e ka pëshuar, e ka shfrytzuar, se ka pëlqyer, e ka pëlqyer? Me vetë faktin që është lidhë me mua, më kuptohet që është bërë famshme edhe ajo. Dhe si e menaxhon është shumë mirë, më pëlqen mua si e menaxhon. Sepse është një vajzë që din që ka aftësi të tilla. Dhe më vjen shumë mirë që di ta menaxhoj, di ta shfrytëzoj pozicionin e saj. Është me këmbën në tokë si vajzë. Patjetër. Pati me palestrën, si kishe punën, thesh, kom bashkë me Selvien? Shkojmë në palestrë fitness, tash janë mbyllë fatkeqësisht për shkak të orës. Në shtëpi? Po. Në shtëpi nuk bëhet palestra, po. Mirë, megjithatë sinqerisht unë u kënaqa shumë me ty dhe edhe një herë të them që sinqerisht ti ndriçon tashmë ndryshe kësaj radhe. Nesër të këngëmoj do të shohim bashkë me kolegët e tjerë Nata e Valleve. Presim tani një këngë të re, nëse ti vendos. Valla të re, po. Edhe pse jo të tentosh Eurovisionin. Kompozuar nga, do ta them edhe këtë, nga Virusi dhe Avni Çaili, cilët të përshëndes. Do të themi edhe diçka tjetër. Këngët që ti ke pasur hit kanë qenë të kompozuara nga ty. Mund ta themi këtë gjë? Të kompozuara, është. Të kompozuara nga ty. Siç është kushtë ndau prej meje. Muzika, jo kom, po. Melodia, vija melodia. Po. Është kënga kushtë ndau prej meje, është kënga Axhamiu, gjysa është pa ty sjetoj, largohu ti nga sitemi janë shumë. Mos, të cilat sot do të këndosh, rinia. Do të thotë që ti qenë ke i talentuar në kompozim. Atëherë pse s'po e bën këtë të fundit vet? Te ja lam kompozitorit sa herë, nuk u përziva. Po shikoj se hitet i ke bër vet, ha? Po, vërtet. Po hitet nuk të lindin gjithmonë njëjtë. Normale. Hiti mirë një herë në 2 vjet vjen, këtë të merremi vesh. E vërtet. Shpati mezi presim të të shohim nesër, ishte vërtet kënaqësi. Më vjen keq që Selvia ndeti në prapaskenë, megjithatë ajo ka qenë mbështetja jote dhe ju uroj jetë të lumtur. Faleminderit. Dhe sa më lart. Edhe ty. Suksese. Faleminderit. Ne do shkojmë në publicitet, shihemi pas pak.